5 gjykatat e apelit në rrethe nuk ekzistojnë më dhe prej datës një shkurt është vetëm ajo e Tiranës. Kryetarja e kolegjës, Naureda Lagami, pohon se hartimi I hartës së re gjyqësore nuk ishte I lehtë, por një proces që u mori 3 vite dhe se qëllimi kryesor është rritja e shërbimit të cilësisë. Tashmë gjykata e apelit përgjithshëm, e cila do lejoj mundësinë që të krijojnë dy seksione në këtë gjykatë, seksionin civil dhe seksionin penal, pa diskutim që qytetari nuk do ketë më dështime të seancave, siç ndodhte më parë për shkak të mungesave të trupës dhe mosplotësimit të trupës gjyqësore. Lagami u shpreh se me hartën e re gjyqësore synohet shërbimi më I mirë për qytetarët. Sot qytetari do shërbëhet më mirë, sepse në ditën që do lejë seancën, a I do marrë shërbim. Dhe kjo është e rëndësishme për qytetari, pavarësisht se ku ndodhet gjykata, se e kam thënë publikisht gjykatën mund ta kishim shumë metra afër shtëpisë, por nuk kishim shërbim. Kjo është situata që ne kemi dhe prandaj merren këto masa. Çdo qytetar në Republikën e Shqipërisë që kundërshton një vendim të dhënë në shkallën e parë të gjykatave, do të duhet të apelojë këtë vendim në këtë gjykatë në Tiranë. Referuar organikës së miratuar nga Këshilli I Lartë Gjyqësor, kjo gjykatë do të ketë në total 78 gjyqtar që përkon me numrin total të atyre në 6 gjykatat e apelit.